Zotë dhe thotë që nuk përgjigjim për akuzat që ka bërë grupi parlamentar i opozitës për vllajën e tij dhe shqetësohet kaq shumë për një emision investigativ në Itali, domethënë, kur refuzon të përgjigjet Kuvendit, më duket një lloj hipokrizie, domethënë dhe standardi dyfisht, sepse nuk i intereson pjesa e Shqipërisë. Duket shumë, po, duket shumë i interesuar lidhur me ata të cilët janë partner, por jo për qytetarët shqiptar, të cilët janë ata taksapaguesit, janë ata të cilët e kanë kryeministin që ai i përgjigjet. Nuk janë ata votuesit e tij? Në Itali? Këtu, këtu. Me qëse nuk i intereson taksapaguesit shqiptar, nuk jemi ne votuesit e tij. Prandaj po them, pra, nëse duhet gjëja e parë që duhet bëj kryeministi është i përgjigjet interesit që kanë taksapaguesit shqiptar. Dhe kur nuk është jo rastësisht alarmi i institucioneve ndërkombëtare është që parlamenti sot ka humbur pushtetin e tij real që ka për të kërkuar llogari qeverisë. Pra ka humbur, kemi humbur atë që quhet pushteti i parë, që është pushteti legjislativ, pastaj vjen ekzekutivi, por tashmë ne prekohësh kemi një parlament që nuk i kërkon llogari kryeministit dhe kur i kërkon llogari opozita, kemi këtë rrëzim me vota. Po të shikon. Jo, është kërkuar nga opozita edhe mocion me debat, janë kërkuar shumë, po duket sikur majoranca po vjen vetëm me itinerarin. Kemi një majorancë që rrëzon vendimin e kushtetuesës. Po. Dhe gjykata, vendimet e gjykatës kushtetuese janë sinenet e kushtetutës. Po shkele vendimin e gjykatës kushtetuese ke ngel ke shkelur kushtetutën. Është kjo majorancë që bën gjithçka që kemi parë dy komisionet se si ta dhe me dy komisionet timore që ka dhënë opozitës që rrëzon me vota apo shtyn pafundësisht dhënien e informacionit, marrjen e informacionit. Pra, shkurt kemi me një majorancë që i përgjigjet kryeministit në këtë lloj arrogance dhe kur vjen puna për të shqetësuar vetëm për një emision në Itali, sepse ka prekur thelbin e disa akuzave që korrespondojnë me ata akuzat që janë bërë në Shqipëri, kjo është standardi dyfisht dhe kjo duhet na shqetësoj. Zoti Rama nuk mund të shqetësohet thjesht se ka thënë një televizion i huaj në cilin ti e pasqyruar apo ke dashur prezantuar si piktor. Duhet të shqetësohet edhe nga deputetët ose njerëzit brenda partisë së tij të madhe që duket se po sabotojnë, po rrjedhin, po nxjerrin informacione edhe për opozitën, të paktën deputetë opozitës se kanë pranuar këtë gjë që vetë antarët e Partisë Socialiste po nxjerrin këto skandale ose disa të tjera. Nxjerrin gjithmonë edhe në qeveri të dikurshëm, po brenda llojit nxjerrin këto skandale sepse është lufta për pushtet. Ka dalë situata jashtë kontrollit? Por jo, nuk ka dalë jashtë kontrollit. Ajo që duhet na trishtojë më shumë është që ne nuk shikojmë asnjë kërkesë llogarie dhe prandaj dhe duhet jemi shumë të shqetësuar për nivelin e demokracisë sepse nuk ka kërkesë llogarie në parlament, nuk ka kërkesë llogarie në kryesi, nuk ka kërkesë llogarie brenda partisë. Ke dëgjuar ndonjëherë ti kërkojnë llogari zoti Rama apo të ketë kritika në asamble në fakt në këto takimet e fundit e kemi parë që ka qenë i ashpër ndaj. Po ai ka qenë i ashpër partisë të tij. Po, po partia nuk ka qenë i ashpër me kryeministin, se nuk po udhëheq sekretari i Gramshit apo i Rrushenit, po udhëheq zoti Rama. Kështu që thua që ka qenë i ashpër ai, ata duhet të jenë të ashpër me kryeministin. Çka ka ndodhur ndonjëherë kjo? Se unë nuk e kam parë në kaq vite. Çiko. Jo, ka ndodhur se bota nuk ka filluar. Bota nuk ka filluar nga 2013 ai këtej. Ka ndodhur që i është kërkuar llogari, ka pasur debat vetë PS-ja dikur kur ka qenë zoti Nano dhe zoti Meta ka patur debate, ka qenë KPD-ja bëheshin debate. Po flasin për kohën e zotit Rama. Po, në zotin Rama janë zhdukur këta, sepse në dhojnë e politikanit zoti Rama ekziston vetëm ai dhe populli. Madje, më thënë, si dikur që thoshte, që thoshin ata që edhe po ndodhin në gabime, në veri se ka ditur, dhe kanë bërë vetë ata, dhe këtu, han kumbla në pas Ramës, por Rama nuk di gjë. Është njëti mentalitet, njëta strategji, që ky është i mirë, po ta marrë vesh Rama, se prandaj është ai koncepti edhe bashkëqeverisjes që mjafto t'i thosh kryeministit se ai e mbaron punën. Mjafto ta di kryeministit se ai rregullon. Por çfarë zgjidhim ne? Nuk e kemi përmbaruar kryeministin që pasi merr vesh që ministri apo një drejtor kanë vjedhur, ky i heq. Nuk është përmbaruar, është kryeministi për të na udhëhequr, për zgjedhur një ekip që na bën ta besojmë, që bën punë mira dhe që punon për këtë vend. Gim, si ka...